Prejtyre që në fakt në atë ku asne nuk kemi punu, por kam pas disa prejtyre që më kanë kërku edhe jam mundu prej njerëzve të vullnetit mirë që vazhdimisht sillen që t'i sigurojnë, por e di që shumë prejtyre nuk kam pas mundësi. Nuk kam pas mundësi me zhvillu. Ka shumë të tillë që nuk kanë as TV në shtëpi, e lene ma pajisje të ndryshme, elektronike, kështu që shumë e kam pas vështirë në këtë kohë për t'i ndjekur ato kurset, këto mësimin online. Praktikisht po flasim për nevojat jashtëzakonshme, nëse po flasim për fëmijë, për nxënës që s'kan pas mundësi të ndjekin as transmetimin e mësimeve në televizorin publik, sikur se është transmetuar, atëherë nevojat janë ka pasër të ti, më besa që më kanë telefonuar dhe kanë kërkuar TV, dhe më thonë, ka shumë prej tyre që nuk e kanë, ose e kanë pasë nëse është prishë, ose diçka nuk ka pasë mundësi ma me bo një tjetër. Kështu që, po? Po, jo, është shumë e vërtet që nuk, që shumë fëmi, nana në fakt të fëmijeve në atë ko, më kanë telefonu edhe kanë kërkuar.